aksione reale të e, titularve të kancelarive. Ke e t'i këtë ndjesi, apo ne e lezojmë keqë ka këtu? Andi, Shqipëria është në situatë të keqë. Fakti që Shqipëria është në situatë të keqë, kjo do thotë që janë të gjithë shtresat, të gjithë inde të shëqërisë që janë në situatë të vështirë dhe të keqë, dhe kjo nuk bëmë përjashtim për median, sepse media është edhe jo pasyre e shëqërisë në cilën informon, në cilën jetone, nuk mund bëjë përjashtim dhe situatës, dhe sigurisht që ajo duke u gjendur brenda trysnisë së propagandës, brenda trysnisë së presioneve të shantazheve të pazareve që mund të kenë sepse ata janë njerëz, do të thotë se shpesh kemi tendencën të hyjnizojmë disa dhe të viktimizojnë ose të diabolizojnë disa të tjerë, por realiteti është që situata është grim. Edhe për shkak se media përfaqëson edhe situatën për gjithë Shqipërinë, ajo përfaqëson së dhe Shqipëria është së smur dhe media së bashku me pjesët e tjera të shoqërisë është smur dhe është përgjithësia që të gjejmë rrugët nëse shumë e leta, sepse nuk jam këtu si analist, un jam këtu si përfaqësues i departamentit të Partisë Demokratike dhe nuk jam këtu për të bërë një analizë situatës, por për të gjetur zgjidhjen e kësaj situate. Zgjidhja është që neve të mbajmë gjithmonë një informacion të publikut në çfarë do lloj kanali të mundshëm që kemi. Syri është absolutisht sot shtëpia e fjalës si shtëpia e fjalës kundër kundër autokracisë në cilën gjendemi. Ju e thatë shumë mirë, që këshilli ambasadorëve amerikanë dhe unë ju e dini se kemi biseduar njësa e rëbashkë, nuk për e zhjithë nga të uajtë zhjithja vjen nga shqiptarë dhe qofshin për mira, apo qofshin për kesh të huajt, ka një detyur alarmi, ngritje mesajëve, po nuk do japin ata zhjithjen qytetarëve detarëve shqiptarët të të gjenë brenda vete së tyre, dhe, dhe unë do ta them që bështetja që ka pas presjoni, prezenca e madhe në dërkomtarëve në Shqipëri ka bërë dembel, qof politikanët, qof qytetarët shqiptarë, të cilët me ndrejnë se një autoritet jashtëm i, i përgjithshëm që quet autoritet në se autoritet në dërkomtarë është si shteteve si që përfajsojnë, Por ka ekzistuar ky mit se ata na duan të mirë dhe do gjejnë zgjidhje, ndërkohë që zgjidhja duhet të bëj nga ne, nga qytetarët shqiptar, kudo që gjenden, nga përfaqësuesit politikë, dhe në të drejtim unë nuk kam nevojë, edhe pse shpresoj se ndikon në, në popullsin shqiptar, nuk kam nevojë që dikush të thotë që ne kemi drejt në betejën e autokracisë. Por është e rëndësishme këtu me ambasadorëve amerikan, për që se as aty nuk janë dhënë prova. Dhe kjo është ajo gjëja e non për zotin Berisha, kjo është një prej çështjeve që un marr, uh, sepse ne kemi thënë gjithmonë atë dhe ju e dini që të sillen prova dhe ne do sillemi nuk jemi për të mbrojtur panishmërit, jemi për të mbrojtur një qytetar nga një sekretar në opozitë nga padrejtësia që i bëhet. Në qoftë se ata diku sill prova dhe bën një proces të rregullt ligjor, sigurisht që drejtësia duhet zbatohet. Por ne themi nuk ka prova dhe kur dhe këshilli ambasadorëve amerikanë thotë që nuk janë paraqitur prova, në rrit besimin dhe rrit dyshimin e madh që ka gjithë popullsia shqiptare sot bi atendencën që ka pas gjithë procesin e i cili nuk mundet të të dënojt një person pa prova, në shtetet e bashkuat e Amerikës nuk ka asë një shansë që një qytetar të dënojt pa prova, atëherë e nuk do të apërnem që kjo gjëndovi asë në Shqipëri, dhe të kërkojmë për Zotin Berisha si për shdoj qytetar një proces të regu një gjorë, dhe për kretarën e opozitës të mos në dëshkojt kretarën e opozitës për një proces që bëhet daj qytetarit se Berisha, sepse ne nuk e përmendëm jaftuashën, por sa bëhen tre muaj tashme që Zotin Berisha është në reshqie, a ishtë digjuar vetëm një nga spaku, Pra arresti i shtëpisë që është i bërë dhe nuk është zyrtarisht në akuzë, arresti i shtëpisë që është bërë ndaj kryetarit të opozitës, nuk e ka lehtësuar hetimin, uh, sepse mbani mend ata thonë që ne duhet ta arrestojmë sepse ai nuk vjen na flasin, po pse ata nuk shkojnë ti flasin, pse nuk flasin më shumë, duke treguar qartë pra pasojat negative që kanë mbi punën e opozitës, edhe një herë duke na bindur se jemi në rrugën e durë, në anën e durë të historisë, edhe nëse më lejonin falësuzjata pak u di paralelizëm me me çfarë ndodhi në parlament, për javë më radhë kur opozita manifestonte brenda parlamentit